është krim shtetëror. Pse është krim shtetëror? Nuk jam gata që dua të shfrytëzoj rastin siç bëjnë shumë analistë apo opozita sot që gjejnë rastin për të shfrytëzuar tekin. Sepse këtë gjë e kanë bërë data. Kjo vjen nga një kulturë shtetërore që ne që politika, jo nëse shfaq kanë njerëz të shkret, që politika dhe politikanët shqiptar janë shtetur ke të fortët, ke ignorantët, ke cubat, ke ata që kontribuojnë për të vjedhur votat për cilën do band politike gjatë fushatës. Dhe si shpërblim, pastaj, i japin këto detyra dhe në vend që të mbrojnë qytetarin, të kurren për para të fortëve, të kurren për para kriminalëve,